الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم من الله تجد مشيش من مشيوس فلن دريمة تقيم فتن الله تفوشي بلوت فاشا تتكيم الله تشوفش بتدرقور نتي محمد عليه الصلاة والسلام بفاميليا نتي تفاصل لكم دروار بشوكة تتي بسني ذلك تجيط أتاك عنديك ذا قصر النروق نتي ديك نتي تنجيكيم Vlezën të dashur, shpesh herë ndoshta e themi që Allahu me matin e vetë, herë pas herë, plus mjërësive pa fund që i ka dhonë robin ti, vjetë me ditë, me momente të shënuara, ku robin ndoshta me pak mund, por se fiton shumë. Para pak kohësh që të nuk janë gjata, sa po përcollë mujnë e matnushëm të Ramazanit, në mirësin dhe begati e ti. Po kemi edhe ditën e gjuma që në sjellë Allahu subhanahu wa ta'ala çdo javë. Mirë po tani na kanë hapur dhe disa ditë të shënume të tjera, po Allahu subhanahu wa ta'ala është vetur për të ditë, edhe kur vetohet Allahu subhanahu wa ta'ala në një diçka, dije se ajo është një diçka madhështore. Wal fajri wal layalin 'ashr, pasha agimit thot Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe pasha 10 netët, që kanë thënë dietarët e tefsirit, ka për qëllim Allahu subhanahu wa ta'ala 10 ditët e para të muajit Dhulhijja. Muajit Dhulhijja me kalendarin hënor ose muaj në të cilën kryhet një adhurim i madh që është Haxhi, një adhurim i madh që është Haxhi. Pra, këto ditë janë ditë të shënuara. Para se vinë dhe kur vinë ditët e haxhit gjithashtu. Mirë po çfarë duhet bëj robi, si duhet i presi këtë ditë? E mira është që gjithmonë kur i vjen robit një okazion, ta shtoj sa më shumë pendimin tek Allahu subhanahu wa ta'ala, të bëj tobe. Ne e dim fare mirë që çdo birë i Ademit është gjunahgjar, ka gabime të shumta. Mirë po, si kur se thot i dashmion sallallahu aleyhi wa sallam, wa khajru l-khamtahin e të wabun, më i miri gabimtar është ai i cili pendohet shpesh tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po, kjo tobe, kjo pendim, duhet të shëqërohet me një vendosmëri të krobi, që ai nuk ka për të kësi më të këto gjunahe të mdhaja që ndoshta nuk t'i këtë bërë më përpara. Sa më shumë gjunahe të bëjrobi dhe aq më shumë largohen ka mëshira Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe sa më shumë të pendohen dhe të kërkoj falje të Allahu subhanahu wa ta'ala, aq më shumë do të afrohen të kaji. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala i jep robit mirësi, sa herë që robi mundohet të afrohet tek Allahu, ai me madhinë e vet e afron më shumë. Nuk afrohet robi për tek Allahu një pllan, vetëm sa Allahu subhanahu wa ta'ala do ta afrojë një pash. All right.
Cilat janë mirësitë e 10 ditëve të para të Dhulhijhes? Cilat janë mirësitë e 10 ditëve të para të Dhulhijhes? Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ditë të shënume puna që bëhet të këtë ditë të jetë më e madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala se sa ajo punë që bëhet në 10 ditën e parë të muajit Dhulhijhe. I kanë thënë profetit sallallahu alaihi wasallam, wala jihadu fi sabilillah, as jihadi, lufta ose dhënia e mundit maksimum për hir të Allahut, ka thënë wala jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji bi shay. Vetëm nëse është një person i cili ka dalë me veten dhe pasurinë e tij dhe nuk kthehet me gjë. Pra ka von shpirtin për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra nuk ka ditë që puna e bërë të jetë më e vlefshme tek Allahu se sa kjo punë që bëhet në këto 10 ditë. Imagjinoje vetë, në qoftë se ti shpërblimin e leximit Kur'anit në një ditë normale do ta kesh një gërë në 10 sebape, te këto ditë ajo shumë fishohet. Në qoftë se sadakaja që ti e jep ka një shpërblim tek Allahu subhanahu wa ta'ala, le të themi më pak ka 11, dije se këtë 80 ditë do jetë më shumë. Në qovë se agjerimi që në ditët e përgjithshme, ka thonë profeti sallallahu alejhi wasallam, që agjerimi është për Allahun dhe ai jep shpërblimin për te, dije se është shumë fish të 80 ditë. Tani lind një pyetje. Ne kemi 10 netët e mujtë madhushëm Ramazan. Si i bëhen punët? Duke pa argumentet dhe hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë dietarët, në qoftë se do të flasim kush janë netët më të shënuame, më të mira tek Allahu subhanahu wa taala, janë 10 netët e fundit të muajit të madhushëm Ramazan. Pse? Sepse në këtë muaj gjendet, në këto net gjendet nata e Kadrit. U vlera e kësaj nate është më e mirë se sa adhurimi i kryer në 1000 muaj rresht. Imagjino vllai dashur që për një natë të vetme ti të kryesh adhurim, lutje, dua, lexim Kur'anit, japësh sadaka, bosh ndaj vizitë tek ndaj afër, qoftë edhe minuta të vogla, edhe ta kesh përbimin më shumë dhe më të vlefshëm se sa adhurimi jot në 1000 muaj. Do të thonë, me morë në rëbë ishin vjeqarë, edhe ose 96 vjeqë, hiqi 13 vjeqë, marimi moshë mesatare ku ka fillu kalemi me shkrujt, me ti logaritë të mira të të qia, edhe i thonë, 83 vjet e kusur adhurim. A ka në njoni që ka mundësi me e bot 83 vjet kusur adhurim? Jo, sepse ti do hash, do pish, do flesh gjumë, po 8 orë gjumë normalja, po 8 orë shi punës, po edhe 8 orë shi tjetër do higi sa me i vizit, sa me i dalje, sa me i kafe me shohet, hiku. Mirë po këto janë 83 vjet adhurim, që nuk ka mundësi robin me i bot. Pra vjet diqi, i funit e Ramazanit është më i mirë sepse në te gjendet nata e Kadrit. Kurse nga ditët, ditët më të mira, më të vlefshme të Allahu subhanahu wa ta'ala, janë 10 ditën i parë i muajit Dhulhijhe. Muaji Dhulhijhe fillon kur është barami i madh, kurbani. Rëmë thonë barami i madh, i thonë fitri, barami i vogël i thonë kurban bajramit. Mirë po ta shikosh me peshën e adhurimeve, barami i madh është kurban barami, sepse në te bëhet haxhi, kurse fitër barami është festa që është masë mujt më të mushëm të Ramazanit. Nuk është se ka në adhurim specifik, kurse kurban barami ka adhurim specifik.
që është haqë, një obligimi mëllë. Pra ndaj është ka vlerë më shumë, edhe këti vlerë me i thonë barami mëllë. Kjo përqartësim. Kur është këta baramit, hi shtoj edhe, dhe më thonë, ose hi që logaritë edhe 9 muaj para, edhe këto janë ato 10 ditë, që 9 para, dhe dita baramit u bon 10 ditë. E kur bënë barami, pra, haqi i bi me qenë ditën e 10 të mujtë Dhulhijxhe në kalendarin hënor, në kalendarin hënor. Dhe në qo se të bëjmë për logaritje, gjithmonë barami i kurbanit bie 2 mujt e 10 dit me muajt hënor, me kalendarin hënor, bas Ramazanit. Pra, 10 diqi, kjo 10 diqë, është më i vlefshëm adhurimin e tesë sa në ditët e tjera. Edhe më shumë se sa ditët e Ramazanit. Sepse ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ka dhe i diçka tjetër dhe zë ndashtë. Ne tham që në 10 netët e funit Ramazanit gjendet nata e kadri. Mirë po në 10 diqi e mujtë Dhulhijxhe gjendet dita Arafatit. Një ditë e shënume. Ku shejtani i mallkum nuk e gjen veten e tij në siklet më të madh se sa në ditën e Arafatit. Munohet shejtani i mallkum gjatë gjithë vitit me nxjerr robin prej feje, me e çun humbje, me e shkatërru, me ja shkatërru jetën e tij, me ja shkatërru dynjën dhe ahiretin, edhe vjen robi për një ditë që mbështetet Allahu subhanahu wa taala Shejtani mallkum nuk e nji veten e tij si klet më të madh se sa në ditën e Arafatit. Sepse dalin rob tek Allahu subhanahu wa taala dhe kthehen duke ju afal Allahu subhanahu wa taala gjunahet çka kanë punuar. Prandaj ka thon i dashmion sallallahu alaihi wasallam al hajju al mabrur laysa lahu jazaa kurse duhet, edhe i pranu ke Allah subhanahu wa ta'ala nuk ka shpërbim tjetër, vetëm se xheneti. Dhe në një hadith tjetër, thot, ati që i pranohet haqi, kthehet, ashtu si kurse ka dalë nga parfunonës. I pastër. Pa asë një gjynat. Dhe agjerimi, veçanti, i ditës Arafatit, për ne që nuk jena prej atyne që të shkën me po haqit, dhe dusim Allah subhanahu wa ta'ala që t'ja mundsoj qdo kujt prej nesh me kry haqit. Pra, për ata të cilën nuk shkën me po haqit, është e mira që ditën Arafatit të agjinojnë. Kush është ditë Arafatit? Ditë Arafatit është një ditë para baromit. Dhe falim baromit në është me datë 15, me datë 14 i bitë ditë Arafatit. Pra, është e mira me agjëru. Thotë profeti sallallahu alejhi dhe sellem, agjërimi i ditës Arafatit fat gjunahet e dy viteve. I vit para, i vit mbrapa. Kjo mirësi prej Allahut subhanahu wa taala. Agjërimi i një dite fat gjunahet. Plus kësaj, shpërblimi i përgjithshëm që agjërimi i një dite nga 10 ditë i muajit Dhulhijxhe është më e mirë se sa agjërimi në një ditë tjetër. Pra, edhe fali gjunahesh, edhe shpërbim shumëfish i veçantë për këtë ditë. Vëllezër të dashur, duhet me i shfrytëzu këtë ditë sa më shumë me ibadet, sa më shumë me adhurim. Prej adhurimeve kemi agjërimin. Transmetohet nga nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu anha, se ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam që agjëronte plota të nëndë ditët e mujtë Dhulhijxhe. Kanë në nëmi sallallahu aleyhi sallam, jesu mu tisa dhilhijxhe. Dhe thonë, agjeron të nëndë ditët e Dhulhijxhes. Dhe jo ditën e nëndë. Kur thonë nëndë ditët, dhe thonë të nënda ditët. Kur thonë ditën e nëndë, pra një ditë,
angelini, tjetër, po, me vizitu me pa farefisë, di e shpërbimin, pra me kesh unë fishë, punë e mirë, me dhonë sa da ka, pra punë e mirë, bosat kesh mundësi, shpërtëzoj, Allah i dashëm të vjendim, sepse, nuk vinë ma, sepse nuk vinë ma, thamë, agjerimi, ose çdo punë e mirë, e kryer në këto 10 ditë, është më e vlefshme tek Allahu subhanahu wa ta'ala, se sa një punë e mirë që kryhet jashtë këtyre 10 ditëve. Prandaj vllai i dashur, asnjë punë të mirë që ke mundësi me e bëj, mos ta lësh pas dore. Sikurse na këshillon profeti sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Mos nëndërco prej punëve të mira asnjë gjë. Asnjë gjë mos nëndërco prej punëve të mira. Walau an talqa akhaka biwajhin talit. Qoftë kjo punë e mirë sikur ti kur takohesh me vllajin musliman, ti japësh ti dhurosh një buzëqeshje. Jo ti rrish brasht, por se ti japësh një buzëqeshje kujt vllajit musliman. Kush është vllai musliman? Çdo kush që thot la ilahe illa allah muhammedur rasulullah vjen dhe ul kokën në sejdë bashkë me ty në xhami. Pra kur e shef vllajin musliman që vjen e futet dhe falet me ty në xhami, atëherë dhuroje një buzëqeshje, edhe mos e nënvlerëso këtë buzëqeshje, sepse do të ke peshë dhe vlerë të madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj vllai i dashur, asi që mos lini mazdore në këtë vjetë diq, me respektu prindri akoma më shumë, me falë, me pa, konkret me i bo, me bo i list punësh, qatë kesh mundësi me bo, mos lesh mazdore asi që. Shpesher, dhe më thonë, gjithmon i nëzizim njerëzit me shfrytëzu mujnë e mëndushëm të Ramazanit, sepse ka në lini mundësi më tepër se shëjton kemë prangosë. Mirë po mos ta nëndërcojmë dhe këtë vjetë diqë. Gjithmonë ma e në me nuk ka di që tjetë puna më e vlefshme se këto 10 ditë. Prandaj mos le të mazdore asnjë gjë. Një këshill desha me jeton vëllezër të dashur, për atë person i cili ka bënë një me tërë kurban, për atë person i cili ka bënë një me tërë kurban, është e mira, është prej sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam, që kur të filloj 10 ditë i mujit Dhulhijhe, i kalendarit hënor, kur tjetë, do është në nesër ose pas nesër, atërë është e mira, mos me i prej as tëjt, as flokët. Do më thonë, mos me u gëti, dhejë disa, dhejë një kurbanin. Kjo është ka sëndeti profetit, sallallahu alaihi wasallam. Pra është e mira që robi, a i cili ka po njët me therë kurban, as mos i prej si i tëjt, as mos ruhën, me gjithë se së është e mira, po, as me u qep, pra, me ilonë qdo gjohë, deri sa teri kurbanin, deri sa teri kurbanin. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na fali dhe të na mëshirojë. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na begatoj dhe të na lumturojë. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të asili këtë param të këmislimanët me njërësi dhe begati. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të ngrej grada tona në gjennet. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që dhe gjithë haqive të aletsoj atyre haqin dhe të apranoj atyre. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që gjithë neve këshu si kurse jemi, në amëmsoj neve me shkut dhe me bo haqin. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të apoj riskun të në halal. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të japi neve bereqet në vetët tonë, në pasurin tonë dhe në fmi tanë. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të indihmoj dhe të aletsoj qdo vështirësi muslimonve ku do ku jam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.